Me një protokoll publik dhe një tjetër sekret, vendi do të përballet me alarmet për bomba, që tashmë me muaj të tërë ka paralizuar procesin mësimor në vend. Në fuqi janë udhëzimet e reja që janë miratuar nga MPB-ja, Mashi dhe qeveria. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri në Klan Debat, duke mos dhënë shumë detaje për këto masa, theksoi se me udhëzimet zbatohen eksperiencat më të mira nga vendet të tjera lidhur me përballjen me alarmet e reja për bomba në përshkolla. Sipas Shaqirit, kjo metodë po funksionon dhe janë organet e sigurisë ata që zbatojnë udhëzimet. Ai nuk deshi të jep më shumë detaje për arsye se, siç sqaron, kjo është në të mirë të procesit. Një gjë e mirë e udhëzimeve është se po zbatohen nga e premtja dhe dita e hënë. Dhe kjo gjë e mirë e këtyre udhëzimeve, të cilët janë sjellur, po jep dhe rezultatet e para, të cilët shohim, edhe pse ndoshta përkundër faktit mund të ketë paralajmërime, vërtetohet që çështja e sigurisë është e mbikëqyrur nga organet e sigurisë vende dhe verifikimi atyre bëhet më shpejt në periudhën kohore. E them, udhëzimet protokolet janë interne, të cilët i kanë personat përgjegjës, për secilën ditë intensiteti i takimeve është rritur, të gjithë institucioneve është i përditshëm. Dhe është një procedurë e cila tash për arsye të protokoleve dhe të mirën të procesit nuk mund ta shpjegojmë, por po jep rezultate. Dhe kjo është e rëndësishme dhe nuk është e rëndësishme asgjë tjetër për momentin. Se çfarë do të ndodhë me orët e humbura, ministri Shaqiri njoftoi se do të merren përbas të gjithë faktorët dhe se do të sillet vendimi më i mirë. Pas kësaj, sektorët e Ministrisë të Arsimit, sektori për arsim fillor dhe të mesëm, do të mrembullojnë të dhënat në gjithë shkollë në mënyrë të detajuar për orë mësimore. Pas grumbullimit të dhënave dhe vazhdimit me prezencë fizike, do të diskutohet, do të kërkohet shkollave, besoj që tash bisedojmë në një situatë normale të funksionimit, siç po ndodh tash, tu kërkohet brenda orarit të caktuar mësimor, brenda ditëve të caktuara që mund të kompenzohen nga materiali. Do të mirren përbas të gjithë faktorët dhe do të sillet një vendim më i mirë. Autoritetet e vendit thonë se këto alarme janë pjesë e luftës hibride që zhvillohen në mbar botën, edhe pse ministri i Brendshëm Oliver Spasovski zbuloi se IP adresat e kërcënimeve vijnë nga Irani dhe Rusia.